Zëte, nuk e lon, nuk e le trupi rahat. Ha, ha do skyem, ha do skyem, ha do skyem. Rahatov një vend se pasha Zëtë, jem zatit lyë, shka jem, fshi të bënesa, fshi, hajde lif shkyena, se po me molli, hajde lif, hajde. S'mo hje kërë. Pasha dhe lot hastetit nuk e di, as vetë se di rrafsh, e rrafshile 100 vjet i kam me këtë fshis, që gërbam ka dol pej soj fshise, pej shtyne sene. Ha, Besha jam të shuhet pesh, hajde lifë, po në vend i kënoj, tren, në vend. S'po më të muna trupi lyë shkem, dhe që qërë qësh më merë. Ja, pasha dhe lot më ja. Ja, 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 oh, hanon, që që shukaj, që të kre, që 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 rrë këtu një fardim të rrë, po ma qënë, e dy qysh të, po ma ka qiq të bash rrëzokon e shpit. Oh, ma në biq, të të aty dhe. S'kam që më lyë, shka jam, mos ma shpun me njëri trend. Për është, me më pason kë sherifa fshin për se të pa kërkon fshin e lyë, shka jam kur jam ka të rrithun e qeremideve, krejt grotë më kanë këshyrë, krejt kanë thonë, nusja e beqës pas me konë kitër, që shu ka të rrith kerifa, dej qeremide, jau hiqa qarokë zonë, e shi kur bek e shi, rifa bine i kanë pason beqës përzi ka pasor, e kanë pason beqës të dëgoja që shu kitra, kur e ve ka vesh fshoj ke qo, bua, pasha zëtë e tha i rrith, po të thënë tjetër, pa pse më re të njerës për preznot, që e ki grune e vyne, pa që tash, po mamon, e shka gjashëm, jam ka qitë. E me lyë shka ja, kush u konë rifa, o, se unë gja dhe herë kush u konë rifa, po i kur jam zhdrypën e kur më kanë pru bullashinat, pasha lot hastritin, ven me këshyrë gratë kështy, kanë këshyrë rrafsh të tuvoni, me ta menun e së sot dhe mojnë men pat mot boli me i kënap. Edhe më pa thonë qëre metra em, kur të vesin, tha të burrë, so je got, 2 metra 70 e, a pa të thonë boli 75, i me zbut pak po më duket, 2 73 më kone got. Pe zullumi lyë, qka jam, hajt, hajt, rreh beqa, rreh kunotat, rreh kunet, bile kur veshën edhe kështit e pashën të më pëcot veç që më rrëkshën, rrë, me rrëkshën rifën e quishën satje, edhe këshit ju ka dole në më kanë rrih, hina lyë, qka jam, pe zullumit shkyva hina, meta i metër e zhilit, rraf, 2 metra 73 më konë, kur që su konë me radia, qa konë rifa, Pe zullumi, e vallah, e pe zullumi jëm hisu kur të esha që pi blen mira. Të me bolu, qka jam? Kjo jetë, qështu, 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 e lam. Po, bëjash, a jeti e? A jeti e, po une? Qëra jeti une, hajde, hajde. Jetë po bre? Oh, hajde, hajde, të njerë se vallohe. Jem zatet, për me men tua jem zatet. Se po të më zatet bre, pse, ma, qa ke bo e? Asha zëtë e fshirë e batë, fshirë e batë, për të si shpia, kur rri vetëm për mu sët plëhën, ka ke Allah hela, ka ke. Nomin e pas ke bo. Qëre tash? Kjo është një gatë bësht pak se t'jem ka marrë molli për të në unë të Oh, a e rafë që shë kista E ka rafë, ja zilë, rafë. hatra, hatra. Ja dhash një farë qorë kë që është rreth e rreth edhe do lanal që ka. No, është, no, mirë ja ke bo. Interesant. Zërë pi plesni e fort po merr molli për katun. Pasha zët e ondër peshatje në shehër. Ti be peshe ti se rifa, mollës, kur të mort molli, ose e pofsha. Ha, Qa je bre të thonë, qysh bes merr molli bre, po që të, që të ke, qysh të një rrit ti bre. pa jam rritë të besë tana, po pasha zët, shku tash besë kanë lënë. Te kur je ardhë, Jam rrit. kur je ardhë nuk se e kom fos të zhvillimit halo Po bre. jam rritë tash ma kajt nonën unë bat pas me konë këtë që vës. Se që ke menu e ti, me nej që është të gjithë e modha. Gjithë, ku menu me konë, më prej ty Jo, troa. Ka Ja, punë, pasha zët. katuni ka punë, jo, Ato rone, jo. hirifa, që ato hirifa, që rë mëra din kështu menue, se ta preva fjolën, mos ta prev të urë mirë, që rë mëra din e hangë rustën heret, në fakt, bëra, e përbiti rustën, me të gruja suk kur na filiz, suk kur zëje shkupit me të, asu plak, Që po asu të me thonë rrut, me këtë punë ti bre? as nuk hini mötra, jam si mötra e vetrifa, u bo si gëgleq, që ato me thonë e Që hangë, kjo pi bjen që unë jam shkaktar që ti je të zvëglua, qa? Pa e s'pi bje bashka. Me pas dek edhe unë edhe ti ishe metë si Miradia e madhe. Pa shë atë vlo, pa e isha metë së filez. Hajtë me se më shërdën ala ile. Ha. Qa u bëjmë, qa më bëjmë kë kallash të me, kush bre ka ble Hajrullahit kallash apet? U koda ja ka ble alla që soj. A, koda patriot i madh, kallzoj kodës, uj lufta u kry, mos i bleni djallit kallash apo fletore dhe të sen. E thash, E që këtë më të mshef ja dikun. Po vallahi, thash, e koqa po do më me këtë farë tërtasha që shpithyn. Kallash. Të qasë tërtashash, kallashash. Tha po ja jep e oj noan, tha se këtë mjanë më holle kanë ble. Thash, po shë zëtë është më sortë botë, se ta ka bo ftyrën për pas pare. Me mësu fëmin. Ka kja të kja, ka hera të kja. Ka kja është vëlloj. O, kënoshe. Kish pa morë molli për, për, për therëm kish morë. Po, po, të merë se i rishin, hiqe pe thera, pa qifti i rishin. Në req bre. A, të për thënë që ashtu Allah hile. Po, na për thu bre qifti i rishit, që e të thonë? Që Allah hile tu e fshije jam, edhe? Më si a fut kënë se si e tu e di që për flet hiq. E, ka kje. Gjithë ka kesh. Bëllë, mirë ja ke bo. Ta shumë kam jetë veç edhe në mal me shku që djesi, vëllai më ka marrë molli, mal, më, ma, mal, Që atje ki venin, po ty beshkë, që atje ko venin, e, do të kishë që atje ko, shka besë, shka, shka pësë mës me shku. Qa ki bre që ku nuk le fjallë pa më këndështu? Eh, në anë shko të Jo shko, po po shkojmë bashkë si tash. Ku është po shkojmë? Po shkojmë bjella ja pum një, një qark nëpër mal, aty me kqyra ka prek, kush a ka thur, kush a ka bo, kush në sa. Asha zëtës ja ka ka kitë, rifa më nisa soj për pjeza së ka po molin me së pa vjen Sa bëre po shkojmë bashkë, sa vëra? O, më se bë zët, a qa po vjen moli? Ajtë Allah hile shku moli. Ku, ku ti me konë sen vesh, në fushë Kosovë, rrinë që atje me drejtë. Qa tje do shë që u knosa, a qa po na vjen moli, më ka njek moli dhe në fushë Kosovë. Jo, Allah, unë po shkoj si tash edhe që që bëtë të. Anë shka. Në knej. Hej. Dhe i ktheh në unë për atjet me ma bo të buk. Po, po, sa të lo, qa du, qa po ta, Ma të buk se di qa une. Oh, ane, ane. Qa dish të diçka, që të diçka. A të ki do sullata besë, vëllo, he shka sullata në katën. Grije do sullat, pa. Eh, pa shka do mole, a? Po, po shkoj po këqyri, ku asa kica? Qa të mas dere, tu dera, që, tu dera, se dis diçka pe. E. A vanë është jas? Pa njeri e din thuj. Ja, dy, tre sahat, a njeri e din kur shkon se kur kthehet se din. Ane, ane, po dy, tre sahat, bëj diçka. E, kthehet, na unë ti bukën hazër kur të vi këtu me gjithë se di qa une. Je, qa T'ja do i kërgojnë i poster atje, pa i zoti thënë. Oh. Fjolla bal, rrjedh për fjollës mal. A pe di bele? Ai njeri që rrin mal, ai është bal. Bal. A pe di që e që ashtë? A pe di, vëlla, se këtë mija ka tunit që ata që për më zateti në balibes, balibes, këtë bal. Qa ashtë i thënë lyë s'ka e më dhe sherë, më të në bal. Pas ta zëtë së së fjole mirë, të sherë e së fjole mirë bale. Mirë, se nuk ka mirë. Sa të qysh është pak si provokuese, se që ke bërë, që ke bërë. Jo, vëlla, nuk ka provokuese, po mos më më thonë, balibe, më thonë me që besë, ja dhe, zë shë veshin e shërdhej. Se vetë si këna ru bashkë, më më thonë, aj mu beqë, po, bali beqë, është respekt. Po, po qysh, du shka, du shka, të ka jëte, moli jëtë, fusha jëtë. Leta se e rije për këtë farë najloni, po, që unë nisja bukës. O, besa se të pacilli ty shkaj? E. Hajt shka, mërë su kecën në të dera se dhe që ato mere. U kry. Hajt, hajt. Se, e vallahi, billahi. Unë e thejsha vjen edhe kjo nga ndresi, shkojmë bashkë, se për vetën shkoj kur dush, se kum la vetën. E që shtë e ngrohtë të, si merë molli për katun kur vëllaj me konë sen kur katun sërinë. Zi që po qudit nëse. E që kjo, që kjo ronë qitin po shkasëm, shehër. Kur si sha dole, heq, unë e më vetë, ju, është a zëti me katun se në rroj kur. Krejt po shkasëm me ma vonë se në rroj me këtë katun. E thënë guri, i ronë peshon vend veta që shtojnë, që s'kam thonë këtyre. U e në bre? A po keni që me hongër? Loj bëllë gjëna po më vjedhe për juve. Ha? Jënë me të këto pula. Ja, si kër mi, mi, mi vro reja. Huh. Sa për i rasa. A, mirë. Shkoj edhe kjo mirë. Do të mi bo drut e dimnit gati. Një 3-4 kerre. Një 2 a 3 mi shit, një 2 i Po, Lul! Jeti hajt. Lul! Ja, moli për qata. Hë. E vallahi bilahi. Ku çfarë vene kena lonë na? Shkret e lamë. Ku, ku? Qe lypa, shkojnë mal, balla, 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 dhe ja se kallzo kur t'jenë, hajde lyp në mal. Se pak ma ka hongër edhe kërcin, edhe oshtat, edhe shnetën ma ka hongër ky ven, po të vije edhe në malën e ti. Po që në hamam, hyt plaqë sonte jora pe. Një pasha zotin, lë çka jam u bo budall. Hajde lyp në mal. Po shkoj në këtë në zet, paraturat ishin 50 a 60, ju bëzim bo budall në lë çka për e çka të qofë në thithë. Hajde në mal lyp, hajde në mal shpo më merë kanë. Me të vallahi se na meta as më ngjitë, as më zhdjergë. Ha, në qofë në thithë, jo rabi për ty bes po t'jam ngosht. E që vallahi, bilahi. Vesh për si nëzofshë se paj pre sa kicela. Me shku me ma pre malin, se s'po kanë ku me pre vesh tone. Huh. Vrene unë në hojna, se vallahi s'kam faj ata heq, po unë si e kum lonë këtu hen, e jom dalë sheher atje, e avlash, si në tepsi. Prejene, rafsh bëne, se vallahi veç më si rafsh amfije kush u konë. Ve, shpirti e prisht e kanë. S'ka faj e kanë hetue, beqa së kësajt, uj, prej aty, ani, i shkuj nga ndresit me kërë kualve, si mos me një katuni traktorin. Ha, isha dhe ti që ati hajtë. Rif! Rifka! U drejt që në është bre. Vaj Rif! Hëj! O se vallahi, bilahi. E që u bo bre, pa u rrehe me kana që shu sari. E që u bo? S'u rreha me kërkën. E që ki kështu, ha, zëtë që shumë mërë, frymë. Zhegu me atë më rre. Oh, a ne? A ne? Pas ka në gjesh, pas gutëroj. Qa je bre të thonë? Patron kona, s'po ti Dy kerr druna i kish pre dikush, rash me tokë i kish bo atë. Uuu, qysh? Në në sheher atje javlam këtu molin hazër. Pa ta si ke dyja, ja këshën pre krejt raha. Ja këshin në nalë të këshin pre, oh. për tokë krejt. O, a mujtë e miron fije qysh, a se ja kuq na pa... I rosh në hamam. Pas kanë më tranu djem të... Me kuali shkon, së do këshin shajt e pat kojve. O. Mu shku me kali, aj si mës mu një zhurma me një hollë ku traktorin. O, fërkem të gjithë të fërkem të kualve, a? Fërkem të dha, ne edhe për këne ishin kom. Shë pas kanë bojt, ka kanë shku për pjetën e ka hikë një pyte. Dy kerre kish morë. Me që i kishën pre, jo prift, jo! Me shorë dërës, mos më një shorra benzinit, u dike shorra e dërës se ata bykën e im, se shorra benzinit i qetë ata dhenlat e mdhoja. E i qetë edhe gjunë largë vesh, e gjunë a ke po... Që janë, ani e gjunë largë. A din aty farë pendash, pa sha zëtë, kur peshu rritin që të në barë ata djem, A i rafe. Ne pse s'erdhe ti me mu si ekspert i pylltarisë atje me vendos ti? Me bo ekspertizën kush a qysh a si po, atje. Po, jesëm ka metje të sen, vesh edhe në malë në gjithëm se pak të në herë për vallo. Pasha Zotin që që më të mbesin që të më të dhovis më se zbudofsha kush e konë. Qyqe Dy kerre, ej! Shumë më betë. 70 euro metra. Sopim, sopim, e kështë i lopsën so krejtë. Ja shtina lopsën, po dingum. Po aty be. So e roa. Diku 10 metra drujnë shku aty, 700 euro. Kuku një pastërë me dimnit ju preft në foka jora be. Aj që kujtu e ka prek molin tërë, ju preft në foka kërë në gjimë së shtjeft. Ja, s'ë ngjehet këtu, du të me shku të veni, tu i këshyrë aty, fërken të nem, këtu oh. nuk ngjehet. Pse po thu që ashtu besa? Ja, do të me shku te veni atje. Mos më shti se shkoj e t'ruj e nemi, e t'ruj e nemi. Ani shike me koli, u jo, rabi, mos më ngjishin mo te mali i Beqës. Kush ko mre kësaj dekoli, po jo, se është i katunit të nëse me koni ju s'kan, ku alë s'mojnë të në këtu. Jo, ty be të na s'ko veç të tjetër zërë, kush. Veç të këtyra, ko besh. Qik ka që patkunin një nga i dresi zërë kësi koli banotës i madh kësi. Ashtë na pas kanë morë shumë ma zitë. U bo buka bre? U bo Allah hire se met, unë të ranëve me këtë mal, na pas kanë morë në qofë, u bo buka. Qa ke bo? Kom bo posol. Qysh? Posol kom shtie. Po do me na u bim barkë bre ata pasul, sa herë pa vim katun pasul, në sheher pasul. Pasha Zotin s'po din njeri, S'po din. As po mundesh me bo do fiskulturë, i pite me qita. Allahe, po më dha mje di se se be anisi pa akë besh, po më këse që të një fardim të hotra, po hotra, hotra, po vje që kënej, ka funi borkët, ka loku që kënej funit, po shkët, po shuhet e po, po shuhet e po, deri të pupuqja, pas Allah, ta thetë. Rana, është rana, se bë marë rana, se vëllaj fola me Tahirin një veç i tyne që është të që një jovesh, edhe ati pjecë që është një fardim të rana, është. Veç. Quma këta ma bukën më së më Valla mara, ko kur thura hatu. Pasha Zoti du me ta thy kryt me qëto. Ha, pasha Zoti që u qëva. Ku? Kuku. Dhe i thash bre më shë. Kuku. Shuj bre, shuj mos kokat. Qysh more mos kokat, bre që u bo me këtë? Kush e boni më në këtë ditë? Për ushiti flari e si karo hajrullohit kres. Në që të ureshin, a? Pasha Zoti dhe i thash, o, mos e bo, se ka rue këtë shakin e Ku, ku qaj pas kanë bo? Rushiti, Rushiti. Ua pa e mytë me dorë tem, se lo vesh më sort. Po ku ki me nxonë, besha ju shku e kum shef edhe i thash. Vina ta pet më të kismet. Po pasha Zoti, kur i ka ro hajrullohit. Po t'ja i themërë më se prek një sharkin e sherit. Po i thash, mos e bo, si ko shef në sharki e ka ble ekstra, kur u kthy pej asqeris, o, morë shit. Mari bërë Slloveni se kum ble bre, ku, ku. Ku zho kjo që i ka bo hajrullohit, kur u ron tëk, bez. Ku i rohe me qka i rohe qysha? O, kres, u gagjo mesë, nuk u zhvesë, nuk pala vesë. E s'kishim me qa më rrevesh me këto, me këto. Pa qa po djenë rëshiti, o, ama mu, ama mu, ti bje djolit. Pasha Zoti, jam ka të bje dhe ty që tash me ta do kryt. Qa po të bëj mëre? Ku po të meti, qysh m'ja vlon dërë? Ku të vjesin thëmija që kanë kanë akollin flok, pa i djoli, mazi djoli, ronë të ku bërti të, desha i kohët më lëdë uj, I zgogurdaj hajrullohi. Duhet e pas kanë bo. Ja nisi më shku më djoli, ana hire lesë, kjo është vesh drue, ta kthej pasulën, sëm, ana kote. E, ktheva bukën se di që unë edhe jam nervoz dhe si s'kum hongër bukë. Edhe ma këshin prej molit, tanë na foset e zeza, këto e pas kanë thy. Që s'po të binë ty, bre, me të me të rahatu e një në butë kres, tonë tërt, edhe paq. A rahatu edhe hiq. Çka të rahatu unë besë rahatu unë pa i gjetë kush ma ka prej molin, më që e të thomë bre. Bismillah, më rëzë, ho bre se vallohi, ki me gjetë se ti je i njeri dijes. Ha, që të qatë, që të, e më rëzët kur jo marrë nose. Këtë dur të mija, o vallohi, qa kanë qenis këtë dur të rifes, që edhe garnitura, po më duket edhe kë i bukës së frabezu hisi one, e më rëzët dy jerdhe, shkaj veç. Pasha Zotin duket du me të hi daja, kone që. Ja, ja, që, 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 buken? Që shkom, që shkom, po, që shkom ditë, ndër këtë. Po, që masi të ho buk, tani spjegama qysh këtë ditë, qysh ke maru, që ke bo. Që nga në adresit, ma spjega këtë qysh ka punua këta gërsh. A shumica e këtyre trive të sotit se din që është akna gërshë e hizbis nej se po bjellaf. Pa pasha Zotin që të e jënë konë, hë mirë të mund, nuk di besh, u zi, pa më dë këtu po së qërë vesh. Ha? Ha. Maru me këta pasolani shtajtë unë më në thanë 10 euro kila? E vesh mirë të bafë, dhe Diku 15, dikun. Oh. U pasha Zotin. Mm. Wallahi u guta bëll, u guta bëll, qysh u dol, qysh nuk di besh, vesh mirë të baft. Qysh si bjetë të për erë, për një ka një bre, si kur pa të zveqonit aty e vërë cferë cferë, erë buken! Ha, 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 vesh mirë të baft, shola më rëzët. E mira të mm, gjithë. Do bon, tule, tule, vja me gjake, ju pasha Zot, e E si atë Ha, bukën e zezë me rabesh. Mirë e ke bo, pse apo, Sa zytë e Panamojnë. apo she bardhë naj sena. Po, sa zytë e sen, është mirë do. Edhe bukën zezë që është hajtë. Sa me ba. Bismillah. Mirë do. Mm. A ke gabu naj sena? A kesh naj sena? Jo, nuk ka keq, po përkundrazi shumë mirë ka ka. O, a që është gogërla sytë, a sytë që arif. Ja garant ke gabu naj sen. A sa dhe që kom pas me gabu, i kom qituj, vëget, krëp, biber. Pa, di pse po tham ke gabu. Ha, Se ti kur nuk gabon del, kur qysh del pasuli. E kësi havja habite ke bo mirë. A në vesh mirë të both, vesh mirë të both, mërë dhe du sullat se e E ko grive. ke habit, se kur mënuesh mos më habit, kur qysh po del pasuli. Kësi hav pas ka dalë mirë se ko ke gu. Jo mirë të both, kjo. Gjithë botën që është të përgut marrë. Ah, nga në qështë është, mirë të both, ti më ramë bosh, besh. Po shra zuhet ishin bo kastravecat, E, shku. Me i pas vadit edhe ma të më ishin bo. Po, po, pas po rrina këtët. Me shkur për i vinë me në qëtyne. Na do Po i të tha malo Elmis që aty vadit i ka cilër, po po priton edhe ajbe ku na mire gati për pora gjove, a bo se sa. Nuk ka këj ka punë të veta. No, fillota të ka ka bu për me. A që ta ata së gjukujnë në nevreve që e kum bli? Që ata të shtetit e mëra me këtë Mos betesh. Për bu, një. O, zot, o, zot. O, shyqyr që shkun ato farfliqnojkash, se më kanë hongër. Qër, qër qa kam bu. Sa kikirikat, sa forat, sa papiriqat, sa. U, fliqnojkat e dreqit. Ha, shyqyr, more zot që shkun, e shyqyr që s'vin shpesh. Qaq, shyqyr, se jetën ma kanë hongër. Me gjithë këtë plakuqkën, se krejt si nona e vet, krejt nonës vet i kanë go, qasi, qasi, rah, qasi gubojkash, gubojka si nona e vet, gubojka. Bre 700 i hongshin, që ato kurr insan s'kanë mu bu ato. Kurr insan s'kanë mu bu, gjithë kanë me kun zdralojka, fliqnojka, qa si thmish kanë bon këtë dyje. Lesht, vret loka ju dojt, he, loka ju dojt. Po zoti qa kije? Qysh qa kije? Qa me kam po flet për ja diku pa një hesh? Me vetën po flas, me vetën. Qysh më me vetën e qa Qa e po është? thonë mare? Qysh moj qa jam të thonë? Jam të nem e të të ru që që të më ka orë shpirti. Kon më i pënem? Qa to fliqnojkat e tua, pinemi? Cila flishnoj ka mëri që e tranu? Qa to bijat e tua, po qysh kanë qa jam tranu, qysh, edhe po vetë nanosh qa e tranua, s'po të vjen morë ty me mbet mu, qa e tranu, jo. Qysh më i... Ty më i duhet me tortë morë këna pitu flishnoj? Po jo thëmë fliqnoj këqikave tua dhe rejave tua, po jo thëmë fliqnojka. Qysh me flishnoj ka të lë me sheqer që kene unë mërzita që shkun Edhe në lu me sëra të- sheqer që shkun, o zot sheqer që shkun. Për ty, nashta, për mu jesë unë mërzita, zemrë ma coptun kur i përsilla në aeroport. O zot, po unë jam lut natë e dita vjen ai dakik mi përcjell, qysh Se more. moj me përcjell qa pa të bojnë, mare? Qysh moj qa po të bojnë që krejt me perde, me krejt mu ka dosht mi lo? Po në qka më normale është Milon, se që ato ishe të Milon pa lo, qka? Po jo mori pa lo, po krejt atu far shtipolkat e perdeve këtë në tokë mi kanë qitë ata fëmija fllisht. Po ne ma dhe një pacienci të të në kontë e dojtë e vetë jënë knaqë të këqyje, njëri kur shka të dojtë knaqet, që e tranue. Shete, tash si të vje fëmija të dojt, dohet me koll, se jena të dojt, kallne, kallne. Mori, ajo normale për një vetën që e tu, edhe ti e bie dikujnë edhe ti shkon të vllaznia tu. Mori, unë e shkoj të vllaznja e mi, po rri qysh duhet, ha qysh duhet, pi qysh duhet, ja tu, veç tu rrase, tu rrase, që ata zëtë i kam bo ka 500 kila. Me liverit nuk më ishe. Jam gjema i kafshotën e gojës, pa në paqin rosin orë me harës të vetin, pse më që ke dhonë ti me hongër këtë harësin ato e kam ble vete, vete bishin, vete bëjshin, vete hangëshin. Po de, po de, pse mos E qa po të penga ty? Pse mos na ngjitën dorën diçka? Që dhe në dorë mëri, pse me ta ngjitë dorën ty? Pse duhet, se ua jenë ardhë në shpi te vllau këtu ku më rëngu e lulja la e lulja fshi e lulja hiq bërllog e bo buke e bo tonat. E për qa pa menon ti që të kena marrë ty me të mojtë pa luta, çka? Pa normal që do të me rëngu e me fshi e me la e me spërla, pa këtë këtë nuset e hallë këtë lojnë e spërlojnë e përvilën e spërvilën e pse ato, pse ato nuset e tua atje jashtë pra nuk u çojshin asnjona, më fal shprehje bëthën me livrit? Për çka me livrit, mare? Me livrit mu çu me, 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 me bo punë bara me mue. Cilat punë, maj? Qysh moj cilat punë që to që i bëjsha? Bukën vetëm, vetë bëjshin, vetë kthejshin, vetë hangshin, vetë prushin harqin. Kush mor jau ka bo bukën vetë, kush, cila, cila e boni bukën vetë, kallzom. Cila e boni bukën vetë. Çka më për të duhet musafirit mi bo bukë, për qa pa menon? Jo, moj ato nuk jenë konë musafir një muj ditë n'shpi teme, musafir jeni natë. Qatë natë që të vesh, pej t'nesërme do të mu çu. Ti vesh për veti, fol kush është e vllaznia tu, ti je një natë pra. E jo për të mijat, edhe të gjithë që është sa herë të vinë, për çdo verë ti që kemi çu unë. Vallahi, pa më të s'janë ardhë ma. Kush bëj s'janë ardhë? Me kësoj herën vule i kanë ranë. Dashin me marrë nanën, që ku e kanë, le të marrin nanën, le të marrin nëpër shpia të veta. Se të natë kanë shpia e banesa. Ku, në me shku në Gjermania? Jo, mori Jo. Kosovë, Jo. Kosovë? Ko s'janë maj aty në Kosovë, këtë Po, jashtë i kanë mori edhe banesat i kanë nëpër Kosovë? Po të po shkoj pa rri vetëm si budallicën aty. Jo, pse me nejt vetën? Jo, Rri me çika tua, rri me reja Të tua. pas banesën të gjën e gatë, pse me shku në tjetër ka shqe. Po dhe se ti je shtrig plak, se ti i ke njell, hajde, hajde këtë të nëma, hajde të nëma. Vallahi, bile, bile qysh fola në me të edhe për vit tri, po arshin ka një mujtë. Vallahi, s'jau ka kakit dhomi. Vallahi, jau kakit edhe Vallahi, mirë. që të te une ja. Valla që të dojsh, nuk e kam. A je moj ti normal, ma kishin, ma kishin prish maqinën e teshave. Qa e kam prish ej? Mori nuk bojke nuk u dheske qashtu maqinën e enve kishin prish. A një shka thirë mirë se në ndresha, mos me konë që është më prish ka ere, fabrika ish mshel. Normal që prishet. Mos me pas budallica edhe budall si fëmija e tu. Mos me pas budallica si qikat e tua dhe budallica si rejat e tua. Budallica e vetë. Ishin Mos mi thuj qika u budallica. Po i vëlloj as të meqme jo, sa ato me pas një të romë. Sikur si vjeqena kënosh, llafe muhabet, o, zot ata fëmi pa të dashtën. Të me romë të ne pa. Si sajde nga ishin, po, a, E këne në dhe lujshin në knaqshin. Po, vëlloj, po, ketë krevetat vrem. Nuk me kështë palkat, një evra, një kesë është i palka, mos mi mos ma bët madhe këtë punë. Mori s'është me rëndësi 1 euro, 2 euro, 3, pse s'u çojshim i ngjite? Pse s'u çojshim i ngjite? A me dhe plot sa të shkej kilme ke, moni me nonën, moni me nonën, moni me nonën, se kesh të shok, bëm shumë lom, mas frigoriferit aty me të shtije. Një me. Një me vëlla. Që si thmit, fëlliq, si bijat e tua, në zhivot nuk kum pa. Po ti di pse flet kështu, se ti ki kontakt me ta, ti me të hallkët në hrena, ti mi po që she kollin të dojt, që mi krahasu këta me ata. Se s'pe kollit mit, Harisi vëlla, si loçkërën. Cili Harisi, lës. Harisi jam, që është cili Haris, i larmi, që i larmi. Pa koma problem se Harisi, pa asha, pa si kë Harisi si kalzej ke doja i vetë, ne kalon frigoriferin, katërën shutë se i narë këshek, U flladit me frigoriferin, di u ka koll frigoriferi, a që kë? Ani se u koni vogël, atëherë s'ka ditë. Se, i vogël, e këta kanë mëdhaj këta. Krejt i patën ka 2-13 vjetë, vëlla. Jo, normal që i kanë se rriten, ata për vjetë ka 10 vjetë si jesin. Rriten i bojnë 13, 14, 15, e që që i bërë rriten. Mos bërtet se mi qite vesht. Pasha zotin e lëm tash e tutje ju thu n'dashin me ardhë në banesa, e n'dashin me ardhë në Kosovë, vini në banesat juvet. Jo më banesë të une. Ka pe ose ose, ka pe shkoni e fshi bijat. Që ata kishin qef mu të bue me nejtë, mëre po që e tranuve. Po du, mëre mu të bu në qa Me orë në për shpia, në për banesat vetat edhe me nejtë si hut, pa hut po rrinë atje. Ani more shko, shko fshine shpina atje në katon edhe shkoni rrini mbledh në katon. Shko edhe atje në mbledh dy net kem. A nomin e keni bo, për zot e qkri, unë që ato dy net knaq jam pa juve. Po zotja për qëta e bëjsh i gjithë si gjurma. O, qysh nuk e bëjsha zotit vraf që shpina po më dhem pri kur jam çu. Unë në mërzit e që i përcilla, rrafsh dy jonë vetë i zvi, kjo kjo sheqer që shku, sheqer që... Kurr mos ardhsh, kurr mos ardhsh, as kurr mos u çofsh, as kurr lot mos të nalshin. Guha të thaftë. A more vesh? Gjithë po, lotofsh. Për qita, gjithë lotofsh, kurr mos u nalsh. Dhe ishalla mas një muj ditë e sheton që të lukë. Po i vëlloj si ke po, as ja ke mm. bun të që të pitë te une. Këshim i kthy krejt atje. Po, do t'i kthejnë, i kthejnë, kthejnë për shpijat veta, që ka shpijat e veta, e kthejnë. Me të kallë këtu. Oh, oh. Po, po, tu e kallë. Më knaq. Që tu e kallë? Dhe mos ma mati mu. Po, ta mati si rifa, se qare s'ka e shkreta, pe e matë se pi zemrës të plast e matë ajo. Pi zemrës të plast. Se... Po, gjami ke marrë dhe tabiote të rifës ti me dhe të matëm, se pi merë dhe tabiote të mira? Çfarë të mira? Të Rifes. Po që ka Rifa mirë, mi marrë tabiat mirë, te Rifa qa keni të mira? Beqën e ka të mirë. Pa shumë, jo, o, dylber Beqa. Allah i le zotit. Qyre, dhe kjo hera e fundit, si po të një kam i nem bija që të shyqyr more Zot që kenë, e shyqyr që kanë ku me ardhë. E shyqyr more Zot që shkun. Shuj marrë të kryone, E shyqyr që kam pas te kush me ardhë, e shyqyr që kam pas ku me ardhë, e me hongër e me pije me të na i na knaqë. S'di vlla me sa përmend i bën këtë farsenesh këtë. Po që, a po atë vjen marre? Për çka më i marre? Po, qysh për çka marre, ishin vargiz. A nena të këshin vargiz rejat, kënena të këshin vargiz qikat, të në mes të mesit, unë e si e shkreq atje, me tabak në dorë, thuti unë e kesh kamariere e tyne. Me që me Veç që të ma i sëk, që të ma i zi, që të ma një të portokall, që të ma një pa limon, jo pa sheqer kështu gjoje, jo. E kush ka faj ty që je budallisti, kështu kur t'ja shtesh lapsin, që dhe m'ja shti lapsin, a ke ditë ti që burri jot, fillim, pa marrë heq i ka, gjashtë motra i ka, a ke ditë? E kum ditë mos e ditë shama A, a ke ditë që aty të ndodhë në herë me orë të vllau i vet? Musa, A ke ditë që ka nonën gjallë? Se unë se kum bo plan me najt me ty. A, nuk të vetën hallë ku planet. Unë se kum pas planin me najt e me jetu me ty. E, kena tash dojna mi gro me plan tonin. Normali të kesh. I kemi edhe na do planet tona. Po, jo, i keni do planet juve, jo fort plane kishi pas pas në kitë Unë kur plan se kum pas me jetu vetëm, me dosh me jetu vetëm kësha nejtë katën. Ma vje keq, plani jam më konë me orë në sheher me jetu që të mbanes djallit tem, me re tem. Se more s'po shkon dhe për banesa djelve tjerë? Se s'po shkon banesa djelve tjerë? Ka ko dy net kem? Ka bo Nazimi banes, ka bo Florimi banes, ka bo Ka dole se Nazimi ka e ba meremet, ka dole. Edhe Haziri u hi që tash, hi në që 3-4 dhe shke. Ane, e kish bo dukatat shpi, pse s'po shkon te Haziri? Ka dole, mani se shkune, krejt e shpine dhe shkun, ku me shkune? Ku me shku, shko rri që atje? Nuk u kone bone meremet. Tjetër vjet kësmet shkojmë atje, ka e të la unë shkojmë. Vëllai tjetrin vjet mos më nill mo. Mos jo, më nill. Tjetrin vjet s'po pritet për vit të ri, kam me thonë gjithçysh me orë bile bile një tri javë me nejt me të koll këtu. A je moj ti budallic? Mu kënaq. A je moj ti budallic? Çër. A e din mori sa janë tri javë? A e din sa janë tri javë, nuk janë tri ditë as tri orë? Tri javë janë 24 ditë. E tani? E tani qa? A duruan mori ato farë pelash 24 ditë? Qa pa dëkat me që pa duran? Se mu s'pa më shkojnë nerva, unë s'di ty që... Se janë të pjellës tone, për që ata nuk të shkojnë nerva? Si që shi ki këto nerva si si teli që telis, di që si të përkëting me që shtojnë. Po më shtojnë se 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 balica. Që u marrë fshije, më zëm lavë, më zëm shka nerva, thash qa ki valloj, thash ka bo nervoz dikush në puna në sen, se me këndit që për qëta valloj. As në punë nuk kesh me hjek Flliqni hanën prej këtuit, as në punë nuk kesh. Që fshije më së më shërdha. Se i thira ata të shtëpijakut, po thanë jo, nuk jena në zonë. Së merë. Që shtëpijak, bre, këtë mjetet i ki me thirë të shtëpijak me ta pastru. Shpina je budallë. Flamurin ndoshta me thirë. Flamurin po, ndoshta me thirë. Po me sa ka fshi Flamuri para një muj dite? Po ma keni flliq! Ja, po merr vesh. Flliq, ndresnit flliq. Ma keni flliq. Ven që mu pshurë shole ata fëmija flliq, shkëshin u pshurëshin në të shkabin. A një dhe s'ka pos vend një që atje një që kësë kallabllak fëmi, në shë që si kam bo zgjidhje. Një pshurët të shkabin, një në shole, një në tëk, hajt, e ngrej, aty e për që është ajo farë, ajo farë bira që e ngrej. Gjë kjeri, fresh, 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 e fshin, hajt, kur që kërkuj. A një qu, bërja ti që ashtu fresh, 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 hajt, qu, pse s'po qosi? Që po të më thonë, që pse e keni përdor banjën për më fshur? Po banja për që ata është ai bëtër? Po banjën do të me përdor, po do të me përdor kur ka veni një ku s'është veni atë. Këtë birat e përbi një, një të nësef shkojnë kanalizim, hajt më zëmë lau. Ti po më kalë, për që e bleve gjithë këtë fshis në 100 euro tash po ankohesh që po fshin me ta. Po për që e ke bleve dhe ndresi, me dalë fotografi për Facebook a çka? Mori e kum ble unë me fshi kur, kur të kam nevoj vet, jo kur... Një me, po dallon fshis aty po, kur ke bo të bërlën, kur kam bo bija. Edhe klimën ta preshën, edhe klimën ta preshën. A që vera shkoj, tash s'na E dimri, a vjen, a vjen dimri? A të lam pare me ble klimën që i kam... S'kem nevoj me më fladit dimri që e bo bëdal. Mu nxe, mori ajo dhe nxe dimnit. Ku, ku, a dhe nxe, na. Normale të kish me qaj e nxe vjet dimnit e. Na pas ka marrë, qo. Ai, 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 ti lan paret? S'mi lan, po tha ti qojna se i këna këna po Edhe ato me en, me pa ku shkojna atje, tani ti qojna pi atje i paret. E këtu fare teshat, me qa do mi la teshat, me dora, po do mu kthy në kohën e katunit ti do të. Se në kohë të katunit, qa u bo? Po e kanë prish mori maqinën e teshave, ja këshin nxjerr këtë pullat. Po mori, a thash e thirë mjeshtrin me konë, mos po prish, Mshelet fabrikat, ja, je E badal. mjeshtërin me qa me pagu mjeshtërin? Me 10 euro të ndresh një lageri ka shku, po, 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 Jo mori pullat, këtë pullat ja kishin hek. Ani të kthehen e për vena pullat, ani O, çka? ja kishin hup, ja kishin Qa ka, hup. si kanë hup që aty në banje ki, krejt në për banje këshërë. Het vrafta i zot me kam po flas unë ja rabbi, ha. Hajt boju. Hajtë që u fshije më së më shova. Boju, jes po fshimo. Po kjo patera, la ile thuti, thash ku me di çka u bo, shek ti për vjetë, se herë vinë që shtë, ja, ja, Ti be s'ka faj se bë lluk të bojnë. Ha. Inshallah. Ue, me radi. Rif. Ata mësafir lyë çka jam. Hi s'po hi, vallohi s'po kam vakt më radi veç që të po të fëllë s'po kam vakt. Ku s'po hen më re? Vallohi, më radi s'po të bëj të losë dhe jam kërguat veç erdha me morë një fshi strujs lyë çka jam që më në Fshi strujs? Për ty be, a mund është... Ec më hajde më rana të hongë fshi 700 A ma më radi se pasha zëtë, s'po kam edhe kë. Ecim 5 dakika më së më lëllë, nderë këtë fshi strujs. Ha, më vësë të lash. Ue, më radi këft mirë më e trem, vallohe s'deshta më radi me të bukë Qëre s'deshta, mos ma bat ta bjatë më nolë të dera atje. Po pjo bëj të lashës, pjo Hin 5 dakika, s'kërset kiameti, Hajde lyë qysh jeni, a jeni Po mirë. ty be mirë i më radi. A jeni kesh në shahat, vetë me shne qysh je. Ty be çështë ka pa kom nis me duhun kesa, po nam më radi lyë shkem se harrova dhe herë, qatë fshi struj, sa po ma jap, më të të posha. Qëllem fshi strujs ej. Që ato që ko lulja të bënesa, që Po të... sha shpirtin e nos, unë e të niva, mos nin lulja ka e lypë qatë fshis. O, lyë shkem. Je më të normal, ti atë që lulja ka ble fshisën e shtrejtë e ko me bajles. O, lyë shka jam se sa qa kish bo, bo jori qërkini, qa i kish kovo tënës më Qa i kish bo mëre? E të ish do të kish morë atë dona të rrushët, e të kish gojtë, nonën, gojtonët, qëta të vena. S'gëtë, Ja ka këput koblën. S'gëtë, dha me kaldo bece, se, më Po radi. sha zëti e mos gabë me lypë se me të kresë e lon lullet se ke kokësit shtrejtë me bajles. O, e po A na din ka të ke, se me, a, është e lidhë të me internet tënin, a din? O, fshin sa ma. Po, jo shtrejtë, se të- ka ke po pa koblë me veç me bajles. Po, po, që... Me bo me pru të jo, nuk lidhet bajles t'ju vin ja lyp pinin, O, edhe bllokohet, se këtu e ko, a ti shiko të lidhet me telefon e ko. Po, sha, Lidhet e ko me telefon, fshisa vetë, që ti rren, Ah. si të vren që u bo shumë plëhen, e bërlëg, ja qënë ka një mesazh lulës, hajde përdorëm se u bo shtëpia pa fshi. Aj, lua Po po mesazhat e vinë, pi fshise, Ah, që ashtu është, S'pa shta baj. jep kur vëllohe ma para, të furë, në kanëp se që ta jep qatë fshis, mos mos gabë me lyp. Po, Se nuk është di se, ta. se met në dhëmë vetë që atje të fshi, se di Po, që tash pa po hongër me të kesh që të. Po Po, ty edhe be, jo i me radia. po ty be. O, edhe na vallohe, më vetë lytë çka jam, që kanë këvo, që kanë bo. O, pasha të vllot, hashtetit, kërshë kërmëje kanë bo. Kush me fëmija bijava? O, lytë çka Pa dhe jam. të jo a? O, që kanë ditë zjetë tërë natë shpi, se pa na një luan jam. A shkun bijat e juve? Shkuan e thyn pa dhe në te e din që vesh Florina e kam pa. Që ata pesë Floris me radis, do kërshtonë. A pak për dëkën pesa, si 500. E, që kanë ka vo, që është edhe aty në djemve të joshtit, me radi, me radi, që kanë ditë zi e tërë, që kanë bo të shpia. Është është zëtë dhe s'kanë faj grohet. Po, po, duhet me mbrojt, se duhena. Dhe kjo e gjeta që të të fshitu nem, nem ke bija A duj që që ke? mëre zëtë të ke që shkun, e shi që që s'pa vinë shpesh, e Oh. ditë edhe, e ti këqitna që mu marrë këjnati me me përkro, ti e di që se përkro hikur, Aj, e zëtë. ti këqitna është qaki, ato është që që kanë më të bu, e kanë ku më të bu, e kanë ku me orë, e kanë ku rrinë, e që të bashkë na këno, që kanë bo thmija kur gjithash dhe vëllohi kanë bo bërë. O, edhe të jo, ja, Wallahi me kanë radi. bo, pas me konë të lëjtë Oh, që si thmish, më të pamorën vesh. Dhe që marrë këjnati mi thonë kësaj e bëjsha bëja. Mos ja prizna qa është lë çka ma ke një më e me radi shte kerat që i dhezëm strojnë e që i dhezëm dritat, që sheshe shkoj këshën hjek. Kanë ma i ka një kështi kera ta, Shte kerat lë çka veç ja këshën shti gishtat, qa është prom, utra nu beca, me një shtraf ciger lë çka jam po do të me dhezë, qa kanë ka vot, qa është edhe nuset. Oh. qysh me, këti kanë hjek pi veni shti kera ta, Aj lë çka jam s'ki qa shen shpetem. Zi, zi, pës, me hi, hojnat me bolla, me hi, me ra Jo, këtu s'kam bo shumë dëm, qatë masinën e lomje se këshim prish, dhe pullat a ke ja kanë nxirë, sustat ja kanë nxirë, me kësërja me bo s'po bajke. Po e që luares. Klimen, thanë e kanë prish, diçka ku me ditë janë kacavirë këtë kabla, në që kanë bohe. Ku? Tha s'bën, tash unë njerë, thash sa gojle se vera shkaj, tha kjo edhe dimnit në nxenë mëre. Jo, kjo ban me Shof na kanë marrë. Kjo do u Edhe sa kenë këto hece të ti japim porët në nësh e blina tjetër, ti japim në alarm. Patamate, po. qa shtu të mjat me Të kësoj rrajta i thashëm thanë kur shkojnë se në këna pos hargjimet të loja, ti qoj porët për atje. Vallahi më sepa me qanë ti. Po po se zëti, jo jam me po me rati, ty ti pas kanë hiq sustat, Mu e kanë kop kazonin, së që ka ngëri, ajo qyqja dunjeta, ishi dunjeta. Qëllin kazan më re? Vët masinës si lëm, ishi dunjeta, ishi me atë peshpirike në vëgël të ati, florimet e të kishën ngri. Aj, dunjeta, sa je të bo. Qa kanë ngri e mëri që e të jam të bo, tha e gjyshe, po lujna, tha tezësh në pukatil, thash, e qysh, E të shku me dunjetën e të kish marrë ajo kultrinën e të kish ngre kozonën o veç Që kanë nxirë kazonin pi veni, a? Jo që jam ish me të kozoni. Shof, jo pas kanë marrë, ata s'kthehen nëse është me federa aj. Tash zëtë që më ka marrë ty be deshta me ardhë dhe me veta pa me prua e kam një supet me tesha, ti bi. Ku me, pru, me loten a? Jo, vëlloj, harro oh. se jo një s'është ka dhezet heq. Po, ja pas kanë prish. Këtë pullat ja kanë gjithë. Qashtu gratë lyqka jam nuset, ma ta thmit flësht, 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 flësht. Vesh rreka jo, vesh rreka e madhja. Berja ja bëj këtë djolit, berja mamit. Edhe pe një kun gjunë s'pe merë dhe vesh, i theke si gjurmonisht berja nën pumpersin, vesh ja heq kem radja i hap ke kom në te pi, Kërrek! Vesh kur e bëke punë pesë, tha, opa! Që ju të thonë, ma... Me radira do man koda... Pampersa mas kreveti ke gjeta. Au, mra, koda, tha, non! Tha se po thu, po fëll nusja, po fëll nusja, dhe se ke shkop me majet gisht, ta vera, prëq, prëq! Pampersi plot, qashtu? Qashtu, plot, në të em, era duma një vike, tha, non, tha, po më thu, e po fëlli, tha, jetu po qa kanë bo gratë. Jo, ka këtë Ka këtë gati më infektu, më në banesë aty. E ti kopë në tha, shuj, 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 se të kanë veshë, se të kanë qitë në restoran, të kanë jap me hongër. Po do të me mbrojt me radi lësh, kanë s'po kem qore, s'po kem qore. Se të bëna vjej nati për mm. se boll të lasë dru ma ta fëmi, vëllaj kënë të na qu pësh. Qa zëtë që banën të mitë, që banën të mitë. Po, Ti që kështë bo më radi? Qa kam bo? Qysh që kom teli teshave, që shku e kishin ka sa ndjelë telin e tesha, up, e kishin një, kishin shtru një shilde, ishin hulot, ishin hulot, ndaj shput, të të rosa. Në ta rosë të tranu koda, të lidh koda ku i shtrajnë tesha. Zara ka shtërngu beca fërt me tipla se me i mojt thmina i... Pa në vangaj me radi ka 2-3 vjetë një një tjetërin, ka 5-6 vjetë. A, di maj që kanë mujt me fërfolliz kështu e me gju pite Jo, besa janë ata gjoma që i ka qitë beca. Ai ka qitë gjoma ta. I ka qitë gjoma që ata se po sa zëti që shku thmija, së kur përëshuta, ha. O, qa me boj me radi më të, maj me radi. Masa e fshis të ka ka me wireless, që është po thotë, Po ka me wireless lidhun e ka lulja në telefon ty, ato mos gabon me përmend se me të krysi. Shumë pas ka mon, shumë pa ma jep një pegull me radi shekene. Pegull? Po. Vallo, jo pegullat s'muj ta jep i rif. Pse bre me radi më trem, se tu të më vë. Vallo, mos mos shiko sur veç po harxhit shumë peglla ka ata har telat mrena shumë po harxhit po na vjen rryma shtrejt. Po zëte me radi. Pa more unë që harxhaj rrymën e harxhaj të banesa jam gëbre veç zonë. Ka lidhje të banesa jote kjo peglla jonë është. Pa një lyë s'ka jam unë kur peshtin së të kerë, peshtin të banesa nëse jam të hekërës, po më vynë, por dhe punë të ëllat, besës më të ja, ja, po që... Masëm sa me lypë që është sene, se vëlloj po bëhen harxhime, taj unë e pi ho këto fjalë, të vëllë së ordë, rryma së ordë, uji, harxhit shumë pegla. Po lyë s'ka jam se bejtullohe, ja kish këput atë rrëtën e purëture, sa që që... Qanë të mirë në në rënja rrëtën, së ty bën kam qatë bëj. Ha. Ane, ane, me radi lësh, çka jam, me vallohe da kisha, da pantolla, vesh në me hëkërë becës. O vallohe hëkërë sa druse me peglën nuk muj ta japi se harxhit shumë merr vesh. She, ka kanë bo të dyja bashkë. Am vyti pak e me radi, po shna shkër. Në rest një t'juve, më shumë sa me lypë, se ane nuk ka mirë, se vallohe... Po ka bo. Kryet po më shten, halo, pe aty në fëmijëve të mija, au, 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 jo, jo, kishe po na çojnë poshtë. Sa zot e meradi që tash pe një vetën që po më shten. Zot këtë të lujt. Po sha zoti më dhem ke kjo. Ah. Bol dres që është për lule më dhem ke me ato bol si kamarire të sill. Po s'mu isha aty marrë ke kesh, mi thonë ati që marrëve. Tash hajt, hajt se duhet nusja për çata është, Po, sa për çata kështu, janë, adin se ty i bëdhe këtu rejat bol, këta po menej këtu Edhe koda bija. jam, që është lyrë, çka po pja bëj. 100.000 kërkesa, ka Ngaj, mundësi ngaj, tash kofe, a ka mundësi plakuçka. tash çaj, Kam faj me radi që të vetën, pa. Qira me naj mull, 100.000 por kërkesa, thu ti në hotel këtu. Qashtu Me all kodës, inclusive. qashtu kodës të ndromi postova, që të ma jargonin, ja i këm Shete. kolli, je qylmi, qylmi se fllad, je nën masë zhek, e ka sa të jetë gruen. Haj me det, haj pasha Se po zoti. kja pas ka shprehi veç ma zia mone. Po na vje keq, a di mos me marr vesh këtu se Jo, edhe neve vëllai na me mu Mm. kryt halo po më shtana. Wow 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 wow. Po që s'detën kur më nal, Mm. Fëllësh lyrë, çka po po kur bën. non. Po shka, Për vjet të rrit ma shumë të të qëra dit. ka ndalë me radi shok. Po Mashallah. ti lazdrojnë jashtë atje sa atje Shpirtin s'guxojnë kanë mirë, thellën. taj Eh. kur po vinë këtu pe kollin krejt. Po ju një thash, se, Kalshin. se dhe zanane. Ku na mi sill? Rif! Ah, Hajde, hajde, Hajde lule, lul. A jordha? hajde, lule, do, hajde. Shia Mi e shëshjeti do, hajde, hajde. Rif! O, kesh të fshi që atje në dhëmë. Po, E fshiva një dhëmë fjetje se më në zero shumë fund kësaj banese. në lyrë, çka jam. Që të shpirtim ka ardhë. Hasa, Qysh jeti? Mirë ty bëj luel. A je mirë? Vallo, e na. Bali beqa ata tjerë Po, ty be dhe beqa mirë, ata tjerë që Atë shkun ata t'jashte. Vallo, e shkun. Që shka luta, qa bota. Po, vallo, e 13 vete i më radin dorë për i herë jo mërzite. U, mashallah. Shka jam, Këtë më kallëzu edhe mu tha jo mërzit edhe në që shku qashtë Të edhe koj në dhe mërzit. që tash, Ah. o vallo, e me radi ka Ku koj me të ditë beqa. verën tjetër a vinë, a Eh. po i vinë, a po e bohen punë me orë, dhe jese i na këna. Bëllë, mori, bëllë, më së mbaj të këtë. Ljull, 3 minuta beqa, 3 minuta rifa të kojt, aj ka 3 minuta, unë ka 3 minuta. Me rem She, të kojë, me pa rem të ka- mërzit. Me minuta e Ah, këqyrshe. 3 minuta? Po Shumë janë. qysh mos më mërzit shkun ato 30 ditë se 30 minuta. Knoqi, Po, për juve po, për ty po. Që shka luta, i një knoqa, a? Vallohi jena knoqe, jena mërzitur, Ah. shkune, Po, vëlla, ato rejat e tua të mira e. Sa zëtë, sa Floria e. Edhe tënat, pse qa kanë tënat, tri fest mira, Po jo, veç për thëmë, vëlla, se Po, i njëjti mut. po dhe të Ha, mira o, se nije. nuk ju ke bo hizmet ti, jëm konë të Ja, ma rifa. ju ka bu koda, ju zme Po, zone dhe, s'ju jo, ka jo, ni. unë e Edhe kur koda. zoni s'ju ka një kodës. Kur zoni kod, pa flia Ja, ju ja. ka qitë s'do Qëre, sa ba. flia, Flia vesh i kapshën petlat, so me langë, so turte, me. vetë se më kallëzoj, mos më le me rajt. Turte, Tre thote, kat, me tre kat me tre kat, puding. me 14 copa vu, të i bo me dyrë, këtë ju ka qitë turte bija të veta, e ti mu këtë Një bili, rend bili, bili. puding kuj dredhëzës, një rend puding kuj sarit, së kur lula. Vadoj kur i lëke me shlagne, ja doj këtë cypen, në mëra dhe se. Pa di pse i ka bo ato i rif. Hej, S'ka pas qare. gëme. Që s'ka pas qare, pa Ka të sa bo të turte, thiken fet nuk ja kanë vënue. Pa për ka pas Pa qef i s'mu respektu, s'ma kanë vnu thikën e më fëtë i rif, po që shtë më hangrën. Jo, le s'ka më lash nash me na Di, vëlla, hollë ku këna se vesh ty pa të hanë, vesh ty pa të shkojt nerva, konatat. Po, Nuk jo, di, more, ato qa- mi qa- kërkon. Mashallah se ty e pe luel Qa doan. po menoni mori jo, po unë e kodën shu që e kam, unë e di, flas me kodën unë. E më kallëzën koda. Po, po, hajde, Që sillet rran, së- hajde, po, hajde. Sot sa ba fola me ta dha, jo tha jam të fshi, tha këtë sanet mi kanë prish. Bile bile tha dhe fshisën e rrymës, sa me fshis dorës jam ka fshi, ata kam prish fshisën e rrymës, a? Jo, le s'ka më la vesh sa fshiva sypen teme të besës dem. Ko, që e kanë kput kryt e koblës, ja kanë rru beqa Ja, për rroj të da. beqa. A ja pa, e, shyqyr që ja pas kanë rru. Beqa, qa është Ah. le s'ka më dhe pegla, kum hekurës një me më se kesh të taru, kum hekurës, Po. ndere, E, qëre, ke ka i të, ke i ka i Ndere, sa. Po, Qa është i ka thashë edhe zëj koda. kodës, shtish tikera, tha Po, se ka po. pak mja me çokollada me Ja, krema. kallëzoj koda, E si kanë zhyt, kallëzoj. E ka kanë po. zyta, na i kanë ashtu, kena Mm, knosh. Të po, jo, po Edhe na jo. i na knot se Jo, 30 po, ju minuta. dy ajnë i knoq, vëlla, veç mu e kodës, na u ka kojt nona se. Po, dhe veç Jo, juve dyja. për ju kohet, nona na po knaqëm, qysh po një shpi mari jem që do në zi qysh dikush po knaqet, Po, po. dikush po hjek, Ai vallohi me një kështë, thot i kanë pas në plus gjithu i ngreh në ora, unë. Qysh lë- është? Loj ma zi. ta më në mësum me të e sa mirë. Kallabllak e llugë, shke ke këshin e falshin e lëshejshin muzikë, që të kcejshin, që të të vargëshin dhe të himja që të si do dalshin të rosin, këtë atmosferë. Tash që i na met veç në kjo, kjo zi, unë e verdhë që ashtë. Qa me bu? O loj që na janë knosh të hulota, po daj më radi me tela. Edhe hulo që ka maru besa në teras. Që ka maru me tesha, telin e tesha, që vjerën i hulat ke besë. Po, po. Me shilë ke kanë maru. Po, jo, më kallzoj koda, më kallzoj, po. Po, jo, qa pe maru. Ne ka këput tha vigu, ne kanë këput, e kanë bo hulo. Jo, jo, Po në madhe, se zarë me agjit dhe ti, për lapet, atë me gjithë vigun. Një evro ka në, pa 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 pa. Po, po, për juve krejt ka një evro, krejt ka një evro, jo po. E fshive ti dhe me në qabuna. E fshiva, po. e fshiva. A po të bën mirë fshi sa rrymes, po? Po, po më bën pse? A është e vërtet që është e lidhë me kështu me telefonet lajmëron kur bëhen? Po e vërtet është. Se se janë konë bia të çdo gjysër i shkruj ke fshisa, o, hajde fshisa. Ma shumë ka hongër ymrin fshisa se sa krejt. Se i qënë mesazh, apo dhe... Ani lësë, çka jam hajse Sa të bë mut, këtë mu lajmëro fshisa, hajde se e bënën mutin. Po, me thonë, mos farë, me farë. Ja, mos e vëllë, që shku në lulë, ata janë sëkur ndime Qa t'je meqin? Mu po mdojë këtë si mos me konë herë. Qa t'je meqin? Po, po, ha. Se sen s'po më vynë, se shpirtin ma kanë hongër. Ta shkojnë edhe një mujt ditë vinë në vetë, ditë adaptuhën pa të. Aj, po, na ka hongër. Shpirtit ma thot. E të moj që nuk perdhë del në dika heq të fladiti shpin, të ajrosi për juve, hajde. Edhe të shofa e me Hajde, hajde. A dolëm lë, çka me pi. Nuk na din ke mërzin ke veç. Po qa po më intereson mu për mërzia t'juve ecni. Diri, më të pashpirtën e ty dhe në Hajde, dilni që atje në park, ja. Aj, haj, qa ashtu, bo në kryem krykoni, se po vëllo, ja. Ju po shu shkojshi, po. Po, po, hajt, hajt. Se ke ta ta bë kryet për rreth kjo. Hajt. Një më zaj luel e shqë Hajt, po, një më i madhit vëglit, hajt. Plakuçkat e dreqit, që ju vjen marre, more zot, me të rrejtë në ftyrë, me të rrejtë. A në kjo riva këtë bëgoj, ku, ku zot që i kësha kap dy atë lëmi kësha bu. U, thore e flliqt. Sot ka ka vrant. Nuk di a m'ndodh veç Kosova edhe këtu, edhe këtu kërpëqona për gjumë shumë pi gjumi, s'di pse. Këtu kështë janë ma të kthjellët. S'di qa ka bëhet. Pas na harru me nxit prapë me mush këtë vredun. Të shfrytëzoj rastin se këto adapterat origjinal po ta mush full. Edhe ke Valbonja si kerr me thirr Allah ile lulja boll e hollavt veç sa hëra ma qit ke kafin si qilsha syt tret syt pes bënksh fil gjonin n'tavolinë Valbën! Oj Valbën! Qa je tu bo mare? Një kafe për po që zyrta. Erdha bre nanush, erdha. Qysh ma erdha, di kur jem çune. Rrafë që i gjysë sahati. Aj, nanush që një gjysë sahati. I pas keq kri. Po. Qa ma i ke kafe pa tavan? Qysh me i pa tavan? Qysh nanush pa tavan? Lshoma rrugën. Qysh nanush pa tavan? A vetë janë qështu këtu në Gjermania nuk ka ma asi plëq, heq kështu, shkum. Qa me të bu nanush vetë ma ke pru qatë xhezve? Me qatë xhezve pi qëta, pa s'ki xhezve tu ata? Jo. I kum hup moti të në hershit të ne. Po më e lira janë një evre gjysë e kum ble. Ho, një. E lulës ja ke ble 20? Ta aluminit bile. Lulja ka ble vetë. S'pret ajo hiç m'ja ble une. Vëllai më bëllë e meqme është. Na nërë sot bëjmë llaf që të pak, maraj do krop zane. Qa ma i ke sëqe me pipirivk? Ma ka lajme nanush. Ku, ku qysh pa do këtë se asi e doktor rrëm. E proveta, qysh janë aty që bojnë analiza. Po, po, nanush pe di qa po thu. Por zoti që e ka marën. Pasha zotin lulës një shall nanush. E meriton ajo, po. Shyqyr që shkoj edhe ajo në Zvicër të ta kalushë se ke të në hongër, t'ja pa më që bëj ke. Vëllain e pashë s'ka faj oj nanush, se boll gjynah. I shkoi jeta tu t'rujt ty. Një me, Po, po valla. më mu se unë s'po di po dal po hupi. Jo ti s'po del po hup po je vetëm oj nanush. Qysh? S'ka nevoj më më mru kërkosh unë e ruj vetë Të vetëm, runë, she. qysh jo. Kush ti, kush ti ban barnat hazër ty? Oh, Qa u bo? Rrudhja? shumë tharp më i kaka, Jo mri font është çfarë tharpt? font e tharpt. Jo vëlla boll font e mirë është. Mhm. Hajt hajt më së rrodhë se boll i mirë është. Mani më se ka dal afati, I vëlla na këtu s'kena me afat s'ka dum nanush. qysh më i s'keni? Jo. Këtu në Gjermani kontrollojnë. Si lojnë, si në Kosovë. Kush i kontrollon mëre? Kontrollon inspekcioni nanush. Po ti ai ke kontrollu kur i ke ble, letë inspekcionin, ai s'ka mi pi. Po po çka mi kontrollu unë ai nanush? Sha zoti s'ta kë ka tharë. Nalta këqyri? Ja nuk është qasje se jo t'je kuqe. Mos e më në më mashtru mu e këtë. Po të njëjtën shitore i kom ble nanush. Hec me se demet 27-in pas ka afat. Sheti. Mhm. Edhe ti pa ta gjetë një kojde se len. Valla bash shyqyr që shkoj qaj e lule se boll për mëdhimet. Ato lajmëru heqa kish më rria i Po shkuar. çfarë po kuj bjen mend asajna? Heq që lajmërua? Jo, mu jo. A peshe, sa na dan ajo, heq mos as më lajmërua, as heq as, shkuam as, më rriva as. Erdha as. Oj nanush, e ka marrë molli mëri për burrë të vetin qa ki? Ne me, tash pi, pi mollit, mas pi bina në men, na që jem dikon gjallë. Po normal se ajo e din që nas rrim të shtëpia, dalim rrugove edhe thot s'pje pengoj edhe po knoshna me burrë temin edhe hajt. Po, zoti, apo ki nerva me maru me kropza. Vëllohim po e nanush knoqna. Unë që 10 vjetë s'ko maru sen, heq as serop jem. Po i vëlloj me konë marë e mirë ja kështë maru flërimit, do. Sikur Ja. këtë në herë që ja marrëshe dengu, e kanë knaq vëlla. Ty bes po di mi e maru një kaput se i ka met kryt, do thën i ka met. Je me nanush kapuq se tash u bu modern burrat lust me bo kryt. Qysh modern ma i? Po, bon burrat më atraktiv mi pas lok qel nanush. Qysh ma atraktiv qel, mëre? Qashtu? Që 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 se kalon zëti me jes njerëzit me kry se kish lajfit në bërë. Në përbërë, për shpërfrish duh me janë gjithë dhe singjirë. Po nosh se ma kallaj nanush. S'ka nevoj me hec. A në me këtë Shlajfit. une, falë që po të vete, a dhe që po hi kështu që i thëjnë intimitet. A ke po të lo florimin në herë? Që se kum pa i nanush që afërkoj shpinën bile. E ku është koma naj shamponin kër të qetë të veqir shet, shkë është tapin ja. Vëlloj një si shet heq po e shkuman qato në kry, në qele. Qysh me me shku mu në qele, nuk shko ma në shamponi. I vëlloj shamponat e Gjermanisë shkum, shkumuj nanush. Zero, pas Knaqin ka bile. bo special, që në s'kum një shamponi me shku mu në qele. I vëlla bash shkuman, të knaq bile. I ka shtre, unë ja blej florimit ata shamponat e shtrejt nanush. Shek. E qa the qelat ma atraktiva? Po nanush, Shek. po vëlla. Pa ec me mësë më shërda, po më lësh me arsyetu e se te ja ke qitë florimit flek në tëk, se kur u kon i ri tek te naj që tu ka qërrek dredh dredh e ka pos. Unë ja kum qitë flok Te këtu. vallohe vetë, e tash ke po më lësh më nxirr jo ma atraktiv. E kush, kush më boni mu për extensions? Për çka të ka bo? Për extensions, kush më boni Qa mu? është extension Me, bëre? me shtu flok nanush, edhe ajt mijat mi ka qitë në tokë. Ti apo kujton se budall jam ona? Unë ekstra e kum bli shamponin mi ja qitë flok në tokë. Ku qysh bëj shamponin mja si plek Po këtu? vëlla bash se të mijat mi ka sorav krejt. Më ka dëra pitina. Po e vëllaj veç unë e kum bojt, se ty be kush s'ta kish bojt. Shit, As shit, ka, shit, as a tjetërin në Zvicër që është ku lulja. Shit tash ku hene ku dele. Po po de? Se qa ka ndjem të mi? Vëllojnë pos na i kina doru, se kush s'ti kish doru. Po i pasha zëti veç ta ju kanë mojtë se me mus kishit mujtë dy dakika. Vëllojnë na ju Po si- kina bo shpi. Ka me e këni bo shpi? Juve. Pasha zëti kini gjithë bëdollë hypni, thëjnë bëdollë kër gjosh hypi. Po vëlla, Ha. normal, qa me nove Ka ti? bo Ani tha ti, PlayStation, a qysh ke aj fare. Po pra, bashëm ka bo. As për mshet që më ka duft me shtu flokta? Hajde dhe që pas ka bo mi kështu flekti, kush ka shti mi kështu vetla, pro. Vetlat si kum shtu heq vëlla, të mjati këm, pas me lapsi ly. E kush po shti mi kështu thajt? Thajt për qefe. Që pik ne për apojnë qefe. tash flerimin, të rëllë qatë Po, bërë. qysh më janë nxjerr sytë e ndryshe atina pa thaj. Po dhe mi janë nxjerrë Po. sytë. Për dit telefonin, nanushi, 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 Më nanushi. se më dekoncentra se kesh të, të e nis një farë biznisit fort. Qa Qysh BBC? ta janë se ta farë shamponë, si po shko maj kanë qenë, mëris pas në një kërë. Po, po, me të kallzu unë e ty tash. Me më qitë gjinja në gjëgjë mu. Pse maj me qitë në gjëgjë? Pse qashtu se jau qetë krejt flok në tokë. Po s'po thëm për që ata që janë qetë flok tokë, po për këta që shkumojnë në qenë. Po qaj është që shkumon, nanosh? Pa Qysh disa menove qenë, ja te? maj në Kosovë, kisha shiti, kisha bo biznes ata, po kam problem, tha veç speciesëm shamponin, fësht për shet po bjen të shkabin. Unë të kallzoj cili shampon është, veç ne bofshin biznisin gjys për gjys, se për ndryshe në tost ja ke bo. Ani në mërë, unë s'jam kondër për gjysë, pa himën e i shes Kosovë, taj qatë shitem fitimin për gjysë. Vëlla nanosh, ata du të mi qu me autobus se në aeroplan Je s'guxon me sigurt me marrë. që shkumojnë mos në mërë në qofë. Vëllojnë bashkë mojnë. Ta laj flerimin sekunda me qata shampuna. Dhe që me këtë banjën në Gjermani me kode, ju të thonë s'pa kem vakt, veç përlohem që aty shkojnë në punëve. Këna i vynë koda, koda është për të reqegji që lonë ka dy sahat që shtrejat aty. Për vëllojnë nanosh këta gjermanë s'kam pare mi bo dhe tushat. Për që ata i kam bo dhe kodat. Ma lirë Veç është me koda. të kabina se koda që e të forë. Vëlla këty në herë s'u kon ma lirë nanosh, u kon ma shtrejt, për që ata i kanë qitë kodat. Që të vynë koda kurse mu shkër me ujë e qyqe. Kush tha ty që se mu shumë e nanosh? Pa kur ki vakti, apo thani në punë, s'pa kem kohë Nanosh, më lo. për kod e gjonë vaktin kur dush. Me mush kodën. Se të vjen për punë, veç ja lëshej ujin, ja mushi kodën edhe e shti që ato dë sahat e lo, dejt bot buka. Mos jam është më i plot se të adi si flarimi s'din natë. Po, po, të të ti se s'dej natë florimi. Vëlloj, najt len ty e mu. U mësua, Po qysh, unë e ku mësu, që menove ti. qysh më Ai kur ardh pi atje, s'ka ditë sen. E ti e mësove kre. Krejt unë ja ku mësu. Po më shërdhaps. Muri unë ma herët thash që na kanë marrë neve, se këta poshtë ishin shku. Ku shtëpisë ishin bo? Ja s'ma më së më shërdha se mos më marr ju e bëh janë në Amerikë ishin. Po, po, në Amerikë. Si këshe pa kurr, shiqër që s'janë shku në Amerikë. Lajle më së më shërdha. Allah ilës, Se të piloje. s'po të shërdhaj heq. Qatë farë biznisi e penisim në nëshë, ti qajnë e ty shamponat me autobus. Që mi me autobus janë 100 copa të provojnë në Fushë Po, po, Kosova. 100. Si qendër tregtore është Fushë Kosova aty shitet vëllai bogla me qit me shit i shet sanirja. Hej, zot, Po ty be. qa s'po Se po bëj? dal. Qa po na qet maj? Në nësh, vëlloj s'po di me qitë një përpleq sot. Për çka? Një përpleq. Pse për ples? Përpleq dhe? E jo të ri qa dani me hongër? Përpleq. Qysh maj me hongër për ples jo, për ples hom na ples. Jalla në nësh sa një heq përpleq, jo pleqt. Dhe na të rritë hajmë përpleq. E, U përpleq me i thua bita. Për pes mëri. Haj ty, o ti, ti udhën në bërë ta hup. Ani le, le këto nisja, nisja Që nisja kanë zor po më knojnë. Ku, ku edhe kafen lepa e pime të qa drasa Po ti. se unë ti gjithë dhash ditën. kropsat ndër. Po vëlla, Që le ma fojnë tash. jo ti... Hej, ku... Unë e pa dal pak se atje se ajri orbit origjinal i Gjermanisë. Në Kosovë do tri herë me marrë frymë di pri mushi më shkni, këtu veç një herë. Po mushen, Po- se origjinal edhe ajri këtë në Gjermani. O ruse po plas. Hajtë shka ti që Shkova të unë qatë që atje. për tec, E unë e pa dal në terasë. Përshëndetje për të gjithë të nderuar. Sa për informim, nashta edhe keni kuptu e kena ndrru sistemin e videove, do të ketë video të ndryshme, filma të ndryshëm tash e tutje, seriala, video ma të shkurta, video ma të gata, 3-4 video të hub një vend, do të ketë gjithë shka, vetëm për ju, do më thonë se na për ju më nu, mi u disponu, shpresojna që kena mi u pëlqy qysh, ju kena pëlqy gjithë edhe na keni përkro, E, sa për informim edhe se shumë për vetën edhe në rrjetet tjera sociale për mekanikun, mekaniku fillon mu xhiru e javën tjetër, tani në tjetrën javë, mas asaj në transmitimi e episodit por sezonit 4, të interesuar për sponsor mundën mu lajmëru e del edhe numri aty, edhe shfrytëzoj rastin me i falenderu të gjithë që na kanë përkrohur dhe që po na përkrohin, nëse rastësisht e kam shprehime thonë ju pëlqen ky programi jonë, në vazhdim, të ju qa mbetet veç me bo subscribe. Ole, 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 ole. Po qa ki mëre qka u bo? Po la gol Juventusi shuj se mirë. Që Juventus e dha gol? Po te të zhegrova la gol, ku po të furte ka lona? E don që Gruev, po normal që e jep, për që e paguj, për që e kanë pagu 15 milion evra, sa, sa e kanë pagu? Po po, e shkrytë Juventusi. Mos vërtet, mërë se të gjiru, kesh mërë të në fund ma prishe, s'peshe kamerën, a? Falë po luj se po urse në dhëmë, kesh të e këshirë lojën tibe. A më shumë të furtë e ka po. Po, e që më mërë se unë e kesh të e bo reklamën? Lojnë së të po ush. Për fund, bëne subscribe edhe në herë atë, se që ta prish këtë në fund. Bëne subscribe se për na vinë edhe pak mi bu Ma, dhe 100. se sa djali mirë është, tash kur e di që është të gjiru kamera. E je Juventusi gol. Qa dresi ke të bo që bërtet që atje? Të Juventusi, e mujti. E ti sa fitove? Të roshtë e sulës. Ani, ja pa fshojrin. Kalofshi mirë publikën nderum. Mos harroni me bu subscribe. Po.